Sot paradite patëm privilegjin të ishim në promovimin e librit të shqipruar të Alistair Campbell, një ndër protagonistët e mëdhenj të betejës për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, prapa kuintave dhe pranë kryeministrit Tony Blair. Dhe unë dha filloja këtë fjalë me një shprehje të Alistairit, i cili tha se herën e shkuar, kufirin mes Shqipërisë dhe Kosovës e kishte vizituar për të parë me sytë e tij 10 mijëra shqiptar që braktisnin shtëpitë dhe trojet këtu në Kosovë nën furinë e makinerisë barbare të Miloševićit për të gjetur stre në Shqipëri. Dhe këtë herë, në një kohë shumë të shkurtër për historinë, siç e quajti ai vetë, erdhi në kufi dhe kaloi për të ardhur deri në Prishtinë përmes një rruge të re dhe për të gjetur këtu në Prishtinë një vend që përpiqet të shfrytëzoj lirinë e vet dhe përmes institucioneve demokratike të shkoj përpara drejt ardhmës së vet. E pra, nuk ka kaluar një kohë gjatë për historinë dhe ka ndodhur një ndryshim maramëndës. Një ndryshim nga ato ndryshime që po të kthehemi pas në kohë, jemi të gjithë vetëdijshëm se janë të paparashikueshme. Pa kush e ka pasur kurajën ta imagjinoj se në një kohë kaq të shkurtër për historinë, ky ndryshim maramëndës mund të ndodhte. Si shembulli më drithërues i të vërtetës se jo vetëm gjërat mund ndryshojnë, po se ne, njerëzit në këtë botë, kemi ndorë të bëjmë të mundura gjëra që duken absolutisht të pamundura. Ndryshime që duken të paarritshme. Por, ky është gjithashtu dhe një shembull i jashtëzakonshëm i fuqisë që ka politika për të ndryshuar gjërat. Politika që është bërë një shënjestër e rëndomtë për të shfryrë inatin dhe dëshpërimin e njerëzve në një kohë ku gjërat ndryshojnë për ditë, po ku në fakt politika nuk arrin për ditë të i prijë ndryshimit në drejtimin e durë. Politika nuk arrin për ditë të i prijë dyzimit mes të shkuarës dhe të ardhmes. Dhe asë nuk ja del gjithmonë që të ngrihet në lartësinë e shpresave të njerëzve, duke mbetur rëndom vetëm një vegël e frikës nga ndryshimi. E me gjitha do unë hy ndër ata që besojnë tek fuqia politikës për të ndryshuar botën për mirë dhe për të ndryshuar për mirë jetën e njerëzve. Në fund fundit, për këtë ka lindur politika. Dhe pa politikën, s'do kishin lindur as Shtetet e Bashkuara, s'do kishin lindur as Bashkimi Evropian. Pa politikën nuk do ishte bërë paqja që transformoi përgjithnjë Europën mes Francës dhe Gjermanisë. Fal dy politikanësh, tani më legjendar si De Gaulle dhe Adenauer. Do ishte bërë as paqja e të premtes mirë që transformoi përgjithnjë Irlandën e Veriut pas një dasie të gjatë vllavrasëse. Fal kurajos palëve për ta kapërcyer përmes politikës, lumin e gjakut dhe për të ngritur shtëpinë e një bashkëtese demokratike. Dhe pa politikën, sigurisht do ishim sot këtu
në rrugën pa kthim drejt finalizimit dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, që sa do të mbahet hapur prej ngurrimit të palës sërbe, do të çojë me do e mos drejt mbylljes së historisë dramatike të shpërbërjes së Jugosllavisë. Historia e re e kësaj pjese të tokës shqiptare është historia e një ndryshimi rrënjësor, e një përmbysje trendit gjërave dhe një rivendosje të hatashme në vend të një drejte historike. Është historia e një konvergjence të plot, po ashtu, mes aspiratave të popullit dhe vizionit të leadershipit të Shtetit Bashkuar. Nën presidentët Clinton dhe Bush, si dhe të Europës, së tërhequr pas me kurajo dhe vendosmëri nga i lideri madh si Tony Blair. Por është dhe një histori që bart me vete vizionin e së ardhmes, dhe po ashtu një histori që nuk do të na e falte, asesi, fajin e të mosqenit në lartësinë e zhvillimeve që rruga e re e Kosovës ju e imponon, jo vetëm shqiptarëve në Kosovë, po edhe ne, shqiptarëve të Shqipërisë. Duhet ju them sot se pas 23 qershorit, ne do të përcaktojmë si pjesë pandashme të vijës së sjelljes sonë politike, nga njëra anë forcimin e profilit Shqipërisë si faktor paqe dhe stabiliteti në rajon, dhe nga anë tjetër njësimin e fjalëve me veprat, kur bëhet fjalë për vlerat dhe parimet që promovojnë partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Janë për ne dy anët e të njëjtës medalje. E medaljes së seriozitetit dhe të besueshmërisë së Shqipërisë në sytë e botës demokratike, ku ne dhe Kosova duam të integrohemi si antar me drejtat plota. Lejoni të citoj sot nga Twitteri një tweet të Papa Franceskut, që shkruan dhe se jetët tona duhet dëshmojnë atë që ne predikojmë. E për të qenë një partner serios i botës demokratike, i Shtetit Bashkuar dhe Bashkimit Evropian, si një forcë progresive në rajon, Shqipëria as mund të predikojnë paqen e kohës së re të rajonit dhe të ushqejë fantazmën e vjetër të nacionalizmit ballkanik, dhe as mund të predikojë lirinë dhe demokracinë dhe të mbetet vendi ku vijnë zgjedhjet dhe ku ngushtohen përditë hapësirat e demokracisë. Partneriteti ynë me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian është strategjik. Dhe Shqipëria ka përgjegjësi të jetë një shtet demokratik dhe të vijojë kontributin konstruktiv me politikën e saj të jashtme, sidomos në rajon. Unë sot duhet ndaj këtu me ju bindjen, një bindje të thellë timen, se pikërisht pse Shqipëria ndërtoi në gjithë këto vite një politikë të jashtme rajonale në harmoni me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, duke qenë gjithnjë e palëkundur në mbrojtjet e Kosovës, po kur e nxituar në sulm kundër Serbisë, çështja e lirisë dhe pavarësisë Kosovës mbeti deri në fund dhe u zgjidh përfundimisht me mbështetjen e bashkësisë ndërkombëtare si e drejta e një populli për të vetë vendosur. Dhe asnjëherë si një çështje nacionaliste territoresh mes Shqipërisë dhe Serbisë, sepse si e tillë nuk do të ishte zgjidhur kurrë dhe nuk do të kishte gjetur kurrë mbështetjen e fuqive të mëdha. Pas 23 qershorit, ne duam të japim një cilësi dhe shpejtësi të re procesit të ndarësimit në Bashkimin Evropian. Por duam po ashtu ta mbështesim fort Kosovën, qoftë për procesin e liberalizimit të vizave si fillim, qoftë për 5 njohjet e mbetura ende pesur. Shumë troqë
Unë mendoj se Kosova nuk mund dhe nuk duhet të paguaj çmimin e azil kërkusve serb apo Maqedonas dhe të pengohet lëviz lirisht në Bashkimin Evropian. Shqiptarët e Kosovës thjesht nuk e meritojnë të qëndrojnë të izoluar nga bota si askush tjetër në këtë anë të Europës dhe Europa nuk mund dhe nuk duhet ngurojë për t'ju dhënë qytetarëve të këtij shteti të ri evropian një drejtë që gjeneratat e vjetra e gëzonin në kohën kur këtu s'kishte as liri dhe as demokraci. Europa s'mund t'i mbajë mbyllur për Kosovën dyert që mbajti hapur për Jugosllavinë. Ne do të angazhohemi me mish e me shpirt që të ndihmojmë në kapërcimin e problemeve që pengojnë sot njohjen e Kosovës nga Rumania dhe Slovakia, ku në kryet qeverisë janë dy përfaqësues të smajtës europiane dhe unë kam besim se ne do të bëjmë progres në këtë drejtim. Ashtu si kundër, kam besim se dhe me qeverinë greke do të mund të thellojmë progresin e filluar kohët e fundit, falë dhe besueshmërisë, dhe kjo është e vërteta, që ka krijuar kryeministri Thaçi dhe qeveria e tij si interlokutor shumë serioz. Ndërkohë që të njëjtën gjë do të bëjmë dhe në drejtim të dy shteteve të tjera, Spanjës dhe Kipros, që vazhdojnë të mbeten në këtë grup. Greqia, ashtu si dhe Italia, Turqia, si fëmijët tanë, dhe si antarë të BE-s dytë parët, apo të NATO-s të tre bashkë, do të mbeten në fokusin e vëmendjes politikës sonë të jashme. Jo vetëm sepse me to na lidh historia dhe sotmja e mbushur me këmbime njerëzore tregtare, po dhe sepse influenca dhe rrezja e veprimit të këtyre tre shteteve është e pazëvendësueshme për rajonin e Mesdheut dhe në Ballkan. Por padyshim, ne do ta zgjerojmë me të gjitha forcat bashkëpunimin e gjithanshëm me Gjermaninë dhe Austrinë, si dy shtete me rëndësi strategjike për zhvillimin e Shqipërisë, po dhe të Kosovës dhe të vetë rajonit. Do t'i gurajojmë rritjen e shkëmbimeve dypalëshe me Francën, Mbretërinë e Bashkuar, Vendet e Ulta dhe Spanjën, si dhe të forcojmë lidhjet me të gjitha vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Shqipëria Evropiane për ne nuk është slogan. As një proces burokratik, letër dërgimesh në Bruxelles, por një projekt politik i rëndësie të posaçme geostrategjike dhe një generator i bashkëpunimi të frytshëm rajonal në funksion stabilitetit demokratik dhe të mirëqenies. Për ne, socialistët shqiptarë, një Shqipëri Evropiane, me autoritet moral, kapital politik dhe aftësi për të zbatuar dhe ndërtuar standarde ndërkombëtare, do të thotë kalimi nga një qasje e përgjithshme në momente të rëndësishme e papërcaktuar në politikën e jashtme, në një politikë të jashtme aktive me fuqi normative. Ne do të japim jetë një politike progresiste bashkëpunimi rajonal, ku popujt e këtij rajoni punojnë për mirëqenie e demokracisë dhe nxisin bashkëpunimin në të gjitha fushat e interesit ndërsjellë. Do të fillojmë që ditën e parë punën për arritjen e një marrëveshje kuadër me të gjitha vendet e rajonit për mbrojtjen e pakicave në ndritën e standardeve europiane dhe ndërkombëtare. Pakicat si ura mes shteteve të Ballkanit dhe jo si hendeqe brenda shteteve të Ballkanit është vizioni ynë i ardhmes mbi hartën etnike që nuk përputhet me hartën e kufive territorial të rajonit tonë. Dhe në vend se kjo mos përputhje të jetë shkak që harta të jetë mbushur me zona të nxehta, duhet bëhet arsye që ajo të mbushet me urat e të ardhmes, të cilat e kapërcejnë vizionin e shkuarës mbi kufit si mure pengues.